In memoriam, Mërgim Korça. Me respekt dhe admirim, nderojmë jetën dhe trashëgimimin e intelektualit Mërgim Korça, 30 dhjetor 1932, 22 shkurt 2026. Ai ndroi jetë në një moshë madhore, por ai ishte gjithë jetën një bashkëshort i dashur, një baba i përkushtuar, një gjysh i mirë, por dhe inxhinier vizionar, studiues i palodhur dhe një zë i guximshëm i së vërtetës historike shqiptare. Ndaj, jeta e tij ishte një dëshmi e rrallë e forcës karakterit, e përkushtimit ndaj dijes dhe dashurisë së pakushtuar për familjen dhe për kombin. Para disa ditësh, duke kërkuar në bibliotekën time, më ra në sy libri i tij i fundit, mbi kolaboracionistët. Dhe me një mbishkrim të tij që edhe sot e ruaj. Ishte me një farë note qortimi pse se kisha ftuar në studio për këtë libër. Ma kërkove librin, ja ku e ke, shkruante ai në të nënshkrim. I lindur në Graz, Austri, në një periudhë të trazuar politike. Ai trashëgoi nga prindrit e tij Xhevat dhe Sadet Korça, si dhe nga familja e tij e gjerë, një ndjenjë të thellë përgjegjësie, qytetare dhe guximi intelektual. Fati i familjes së tij, në regjimin komunist në Shqipëri, do shënonte thellë jetën e Mërgimit, por kur nuk do të përkulte shpirtin e tij. Përkundrazi, përballë vështirësive dhe pengesave sistematike, ai zgjodhi rrugën e dijes e të punës së ndershme. Baba i tij dha fund jetës në burg. I vëllai Genci i arratisur në SBA, u bë deri antar i bordit drejtues të kompanisë Ford. Si inxhinier mekanik, ai kontriboi në mënyrë konkrete në zhvillimin e mekanizmit bujqësor në Shqipëri, duke projektuar dhe ndërtuar makineri origjinale që përmirësuan ndjeshëm proceset e prodhimit në Lush. Përkushtimi, profesionalizmi dhe integriteti i tij u vlerësuan me titullin e lartë punonjës i shquar i shkencës dhe teknikës, një nder shumë i rrallë, dhënë me dekret shtetëror që dëshmonte se vlera e vërtetë e punës së tij qëndronte mbi çdo paragjykim ideologjik e klasor. Në vitin 1967 ai u martua me Mimoza Selfon Korça, bashkëudhëtar në jetës së tij, me cilën ndërtoi një familje të mbështetur me dashuri, respekt dhe sakrificë. Në vitin 91 së bashku me vajzën e tyre të dashur Bibika Çabaj, imigruan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke nisur një kapitull të ri në një moshë ku shumë kush do të kishte zgjedhur qetësinë. Po për të jeta ishte gjithmonë një mision. Në Amerikë ai u shndrua në një figurë të rëndësishme të komunitetit shqiptar në Michigan. Me energji të pashtershme, ai bashkëpunoi ngushtë me organizata dhe individ të diasporës, si Baba Rexhepi, duke kontribuar në ruajtjen e gjuhës, kulturës dhe identitetit kombëtar. Ai ishte i pranishëm në veprimtari kulturore, akademike dhe fetare, duke shërbyer si urlise mes brezave, mes Shqipërisë dhe diasporës. Prania e tij në Alp TV USA, në televizionin e shqiptarëve të Amerikës, u bë një pikë referimi për një debat të qytetëruar dhe analizë të thellë. Ai nuk kërkonte polemik për efekt, për qartësi, për ndërgjegjësim, me një gjuhë të kthjellët dhe argumente të mbështetura në dokumente e fakte. Ai trajtonte çështje historike dhe politike që shpesh mbeteshin të mbuluara nga emocionet apo nga narrativat e njashme. Publiku e vlerësonte për maturinë, për kulturën e gjerë dhe për kurajen për të thënë atë që mendonte, pa frikë dhe pa mdhef. Guximi i tij intelektual ishte një nga tiparet më të dallueshme të personalitetit të tij. Ai besonte se historia nuk duhet të lexohet përmes lenteve të ideologjisë, po përmes analizës kritike, dokumenteve dhe krahasimit burimeve. Për të, e vërteta historike nuk ishte prone askujt. Ajo ishte një proces kërkimi i vazhdueshëm, që kërkonte ndershmëri morale dhe kuraj qytetare. Vazhdimisht, do të mbaj mend atë që lexova nga qëndrimi i Xhevat Korçës përballë Mehmetshehut në burg. Kur Mehmeti e pyet, po ti profesor që e njihe kaq mirë komunizmin, pse s'u bëre me ne? Se e njoh mirë, prandaj nuk e dua, tha ai, i cili dha fund i jetës, i dënuar me burgim të përjetshëm në burg
në vitin 1959. Kjo filozofi u mishërua në mënyrë të veçantë në librin e tij mbi kolaboracionistët, një temë thellësisht të ndjeshme për historinë shqiptare. Ai solli një panoramë të re, duke u përpjekur ta kuptojë rrethanat komplekse në të cilat intelektual të caktuar shqiptar u detyruan të bashkëpunonin në fashizmin. Ai nuk kërkoi të justifikonte, por të shpjegonte, nuk synoi të rrezonte mite për hir të provokimit, por të hapte një debat të drejtë më të balancuar. Ai la pas një triad librash, historitë pashkruara, hedhje drite rreth shtrembërimesh historike dhe çështja kolaboracionizëm e të tjera. Ku klasiku modern i analizave shëmbulltyr i njohjes së historisë sonte e të re të veprave e të gjuhës mbi të gjitha përdorte dy dialektet si qëndrim kurajos në zgjidhjen e çështjeve të nyzimeve, të ngjarjeve dhe konflikteve. Fjala e tij në titull të gjykojmë, duket se na udhëheq në mendimet tona për të diskutuar në një kohë historike si diktatura. Në një nga kopjet e atij libri, në dorën e tij, ai më kishte shkruar e dhuruar se kishte synuar zbulonte një këndvështrim tjetër mbi ata intelektual që historia i kishte gjykuar në mënyra të njëanshme. Ai kërkonte që brezat e sotëm të kuptonin presionet, frikrat, kalkulimet, dilemat morale të kohës, duke e parë historinë jo bardhëzi, por si një realitet kompleks njerëzor. Ky ishte thelbi i qasjes së tij. Analiza pa pasion ideologjik dhe gjykimi i bazuar në kontekst. Më ka mbetur në mend, sikur se thash, debati i Xhevat Koçës me ish nxënësin e tij Mehmet Sheu në Burg. Si profesor në Wayne State University, ai dha një mësim gjuhën dhe kulturën shqiptare për studentët e rinj, duke u rrënjosur tek ata krenarin për origjinën dhe rëndësinë e mendimit kritik. Përveç angazhimeve akademike dhe publike, ai ishte një zë i unitetit ndërfetar në komunitet. Ai kontribui në afrimin dhe bashkëpunimin mes teqes, xhamisë e kishës katolike, duke promovuar respektin, dialogun, mirëkuptimin, ndaj ishte i ftuar në të gjitha. Besimi i tij në harmoni dhe bashkëtesë ishte i rrënjosur në bindjen se identiteti shqiptar është i pasur pikërisht nga diversiteti i tij. Megjithatë, mbi gjithë arritjet e Titut, ai konsideronte familjen si arritjen më të madhe të jetës së tij. Si bashkëshort ishte i përkushtuar dhe mbështetës, si baba ishte udhërrëfyes dhe shembull integriteti, si gjysh ishte burim dashurie, urësie, krenarie. Ai gëzohej në sukseset e fëmijëve dhe nipave, duke parë tek ata vazhdimsinë e vlerave që kishte mbrojtur gjithë jetën. Trashëgimia e tij nuk matet vetëm me librat, artikujt apo titujt që mbajti. Ajo jeton në mendjen që ai formoi, në debatet që ai hapi, në ndërgjegjen kritike që ai nxiti dhe në familjen që ai e deshi pa mas. Ai na mësoi se vërteta kërkon guxim, se historia kërkon drejtësi dhe se dashuria për atë dheun shprehet më së miri përmes ndershmërisë intelektuale. Sot, duke kujtuar me madhe mirënjohje, ne falenderojmë jo vetëm jetën e një njeriu të shquar, por shembullin e një jete të jetuar me dinjitet, përkushtim dhe kuraj. Kujtimi i tij do mbetet i gjallë në zemrat tona dhe në historinë e komunitetit që ai ndihmoi të frymësohet. Jo më kot, sot qyteti i Lushnjës, pikërisht në vitin 2007 e shpalli atë qytetarën nderi. Thënia hokatare një shkrimtari të madh thotë se ne dim si ta bëjmë të ardhmen tonë, por nuk dim si të bëjmë me të kaluarën tonë, shkruan shkrimtari Visazhiti për të. Mërgimi na hapi një dritare se si të shohim edhe të kaluar. Vizitat, homazhet do të mbahen nga ora 3 deri orën 8 pasdite të premten me 27 shkurt 2026 në Pixel Funeral Home në 322 West University Drive. Një tjetër vizitë do të mbahet të shtunën me 28 shkurt nga ora 10 deri 11 paradite, e ndjekur nga ceremonia e përkujtimit të jetës dhe nga ora 11 deri 12 pasdite. Më pas ceremonia e varrimit do të zhvillohet në Guardian Angel Cemetery në 4701 North Rochester në orën 1 pasdite. I përjetshëm qoftë kujtimi i tij.